Do shkojmë live tani në Partinë e Lirisë për të ndjekur zotin Meta. Se ka rritur ndjeshëm konkurencën, ka ulur çmimet dhe përmirësuar cilësinë, duke ndikuar në këtë mënyrë në rritjen e konsumit në tregun evropian, tendencë që u bë dukshme sidomos pas vitit 2015. Lidhjet e trafikantëve shqiptar të drogës konstatohen se janë tashmë të drejtë për drejta me Kolumbinë, Bolivinë dhe vende të tjera prodhuese. Kjo situat, shumë e rënduar, vjen, sepse qeveria është bërë njësh me trafikantët dhe policia, e sidomos drejtuesit e saj, janë inkriminuar thellë me ta, ashtu si që pa edhe ditë të fundit, edhe me grupin e madh policisë në Shkodër, që ishte pjesë e këtij trafiku. Kjo situat e lënë qëllimisht jashtë kontrollit nga qeveria, ka detyruar edhe DEA-n amerikane të kërkoj bashkëpunim qytetarve dhe të hap linja të veçanta komunikimi me ta. Gjithashtu Departamenti Amerikan i Shtetit vazhdimsi ka konstatuar se kanabisi shqiptar dërgohet Turqi dhe këmbehet me heroin dhe kokain, të cilat kontrabandohen nëpër Europë nga trafikantët shqiptar. Po kështu ka konstatuar se trafikantët shqiptar luajnë një rol të madh në trafikun ndërkombëtar të narkotikëve dhe në rrjetet e krimit të organizuar. Njëkohësisht, Shqipëria konsiderohet si një element kyç i rrugës ballkanike të trafikut të drogës në Europën Perëndimore dhe në Mbretërinë e Bashkuar. Dhe njëkohësisht, vlerësohet se grupet shqiptare e kanë shtrirë praninë e tyre në të gjithë hallkat e trafikut, që nga blerja, transporti, shpërndarja deri te zinxhiri i shitjeve në Europë, Mbretërinë e Bashkuar dhe Shtetet e Bashkuara. Pikërisht në një situatë të tillë, kaq të rëndë të përkeqësuar, Rama po legalizon drogën, ndërkohë që Shqipëria për vitesh konsiderohet ndërkombëtarisht si Kolumbi e Evropës. Është e qartë se legalizimi i kanabisit nga Rama është borxhi i detyruar që ai po i paguan narkotrafikantëve për blerjen dhe vjedhjen e zgjedhjeve. Alibia e qeverisë se legalizimi bëhet për gjoja qëllime shëndetësore është thjesht dhe vetëm një alibi për të sfikuar krimin shtetëror dhe pengmarrjen e qeverisë. Përdorimi mjekësor i kanabisit është eksperimental, është shumë i kufizuar dhe i palegalizuar në formë protokollesh mjekësore të konsoliduara. Vlera dhe pesha e kanabisit në trajtimin mjekësor të patologjive në nivel botëror është praktikisht zero. Edhe pesha ekonomike e tij është thuajse zero dhe pas një vlerë për ekonominë e vendit. Pra është e qartë se legalizimi i kanabisit është taksa që qeveria Rama po u paguan bandave të narkotrafikut për shërbimet e tyre në blerjen dhe vjedhjen e zgjedhjeve, si dhe në pastrimin pa fre të parave të pista të qeveritarëve. Ndaj ju bëj thirrje në emër të Partisë Lirisë, të gjithë deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, që të mos e votojnë këtë projekt ligj të zi të legalizimit të kanabisit dhe të mos zhndrohen në bashkëfajtor në këtë krim kaq të rënd kundër të sotmes dhe të ardhmes të vendit dhe kundra jetës dhe shëndetit veçanërisht të trinjve të Shqipërisë. Faleminderit. Ndoshëm zotin Meta, ndërkohë si më teme të tjera zhvillime